madhe, oh moj bukuroshe. Të kanë rrethue, o në katër qoshe, o të kanë rrethue, o në katër qoshe. O një qoshe, ku nga ka dale, o kur po done, rrymet po na nale, o kur po done, rrymet po na nale. O në tjetrin qoshe, ujt matllop karoe, o s'po ke muje, si sa me i lae, o s'po ke muje, si ca me i lae. Në tjetrin qoshe, na vjen papunësia, o këtë po thojnë, fajet qeveria, o këtë po thojnë, ka fajet qeveria. Në qoshin tjetër, na vjen ndërkombëtarte, o këtë mendojnë, na jem si magarte, o po mendojnë se na jem si magarte. O s'jem magare, po na jem shqiptare, o se Kosova, o mor është e jona, o se Kosova, o mor është e jona. Ka thënë presidentja krejt me kale, o nuk shkarkona sa t'jam gjalle, o se prej zotit nuk kam marrë, e, o nuk shkarkona sa t'jam gjalle, o se prej zotit nuk kam marrë. Presidentja shpin me gur, presidentja shpin me gur, a posti si hutin zur, a posti si hutin zur. Sa e ka e, sa e ka e oj Kosova, token oj Kosova, token. A që koe, a që koe, dikush, dikush, rogen, dikush, dikush, rogen. Sa e koe, sa e koe, Kosova, buxhetin, Kosova, buxhetin. A që koe, a që koe, dikush merce, desin dikush merce, desin. Ty, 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 ty. Kallne më kallne molino, Sënga nga barkuna, kallne më kallne molino, Sënga nga barkuna, Dreqi hum. Kallne më kallne fusheno, Sënga nga gusheno, kallne më kallne fusheno, Sënga nga gusheno, oh, Kosova, e, shteti janije. E! Shumë duartrokitje! Atmosferë e bukur nga motrat e grupit G5. Atmosferë e bukur edhe nga nxënësit e shkollës Don Bosco nga Prishtina. E ne përshëndesim mysafirin ton, profesorin e nderuar, zotri Haqif Mulliqi, është kënaqësi që ju kemi këtu. Faleminderit, faleminderit. Zoti Mulliqi, një CV e juaj do të fliste kështu, unë u mundova ta komcoj. Profesor i asociuar në Fakultetin e Arteve të Universitetit të Prishtinës, profesor në Universitetin e Arteve Vizuale Esra në Shkup, për shumë vjet profesor në Universitetin e Arteve në Tiranë, sigurisht një ëndërr e kahmotshme e realizuar, profesor dhe themelues i shumë degëve të studimit të arteve në Universitetin Shtetëror të Tetovës, magjistër i filologjisë, master në politikë të jashtme dhe diplomaci, ka më se më shumë se 20 drama të shkruara. Vërtet profesor, a mund të na i specifikoni pak a shumë? Ë Sa drama realisht keni shkruar dhe sa prej tyre janë inskenuar? Para se të vi te kjo, do doja t'i përshëndes edhe unë nxënësit e shkollës Don Bosco. Është një institucion shumë i rëndësishëm i arsimit në jo vetëm kryeqytet, por edhe në Kosovë përgjithësi, dhe aty e kam një mik të mrekullueshëm Don Lekën, me të cilin kam relatë jashtëzakonshme, më vjen keq që s'është sonte. Në sens unë mendoj se kam shkruar 22-3 drama, 17 prej tyre janë të botuara si libra të veçantë. Vitin e kaluar kam botuar një përmbledhje, një vëllim prej 5 dramash tek shtëpia botuese Rozafa. Tash besoj këtë muaj shtëpia botuese Olimpi do ta nxjerrë vëllimin e dytë gjithashtu prej 5 dramave. Në sens dramat e mia janë inskenuar goxha do thosha. Janë inskenuar në gjithë hapësirën shqiptare dhe jashtë vendit në shumë shtete dhe kjo më bën të ndihem mirë në fakt që preokupimi im, pasioni im për t'u marrë me dramë dhe me teatër në fakt ka rezultuar. Në fakt kjo gërshetohet dhe me punën time të përditshme nëpër fakultete të ndryshme ku kam ligjëruar dhe ku ligjëroj. Dhe thjesht më bën të mendoj që puna ime, angazhimi im, ndoshta talenti të cilin e kanë diktuar të tjerët para se e kam diktuar unë, nuk ishte një punë e kotë, nuk ishte e djerrë, nuk ishte i talent i paqenë, por ishte diçka e cila Thjesht edhe sot e kësaj dite më bën të ndihem mirë brenda vetvetes. Dhe me këto drama të inskenuara, ju keni marrë pjesë në më se 60 festivale të ndryshme kombëtare, mbarëkombëtare e ndërkombëtare. A mund të na i thoni disa nga më të rëndësishmet? Po tashi, ato të rëndësishme janë se janë të atilla, ta themi unë kam qenë 6 herë radhazi në festivalin e Edimburgut në kryeqytetin e Skotlandës. Një prej festivaleve më prestigjioze në botë. Po ai është më i madhi, është më prestigjiozi, është ëndërr e gjithë artistëve të botës që të marrin pjesë atje. Ta themi, hera fundit kam qenë në vitin 2006, kur ishte 60 vjetori i atij festivali. Edimburgu është një prej qyteteve më të bukura në botë që e kam parë dhe ka rreth 700.000 banorë, ndërkaq në 60 vjetorin e festivalit kishte 1 milion pjesëmarrës. Mund ta merrni me mend që 300.000 pjesëmarrës ishin më shumë se sa që kishte qytetarë në Edimburg. Ndërkaq suksesin më të madh atje e kam arritur në vitin 2004 me dramën time, unë do thosha edhe të njohur The Kosovars, kur në mesin e 1700 shfaqjeve, nga juria që përbëhej prej kritikëve të gazetës The Scotsman edhe.